Delegacioni i Kosovës i përbër nga presidentja Atifete Ajaga, kryeministri Isa Mustafa, zëvendës kryeministri Hashim Thaçi dhe disa ministra dhe përcjellës të tjerë, gjatë qëndrimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për 5 ditë kanë realizuar 26 takime të ndara. Sipas të dhënave të raportuara nga secili takimi presidentes Ajaga, derse presidentja ka realizuar 11 takime. Prej tyre, në nivel presidentësh, ajo ka realizuar 4 takime. Nga këto, ajo ka takuar presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama, presidentin e Portugalis, Anibal Cavaco Silva, ushtruesin e detyrës së presidentit të Libis, Aguila Saleh, dhe me mbretin Abdullah II të mbretris Hashemite të Jordanis. Sa i përket takimeve me përfaqësues tjerë institucional, presidentja Ajaga ka takuar drejtoreshën e përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Edukim, Shkencë dhe Kulturë UNESCO, Irina Bokova, zëvendës presidentën e Korporatës së Sfidave të Mijëvjeçarit, Beth Tritter, antarët e lartë të Komitetit për Çështjet e Jashtme të Kongresit Amerikan, të kryesuar nga kongresisti Ed Royce dhe antarë i lartë i komitetit, kongresisti Elliot Engel. Përfaqësuesit e fundit global për angazhim të komunitetit dhe rimëkëmbje, Carol Bellamy, udhëheqëse e bordit, dhe Khalid Kosar, drejtor ekzekutiv i fundit. Ajo ishte pjesëmarrëse edhe në 3 takime të nivelit të lartë, duke mbajtur fjalim në forumin botëror të liderëve në Universitetin e Columbias dhe në disa takime të tjera. Në kuadër të qeverisë janë realizuar gjithsej 15 takime zyrtare, përfshirë kryeministrin Isa Mustafa dhe zëvendësin e tij të parë Hashim Thaçin. Kryeministri Mustafa në të gjitha takimet ka qenë i shoqëruar nga zëvendësi i tij Hashim Thaçi, dhe ky i fundit pa Mustafën ka realizuar edhe 4 takime të tjera. Në nivel presidentësh dhe kryeministrash, ata kanë takuar presidentin e Republikës së Bullgarisë Rosen Plevneliev, kryeministrin e Republikës së Turqisë Ahmet Davutoglu, presidentin e Këshillit Evropian Donald Tusk dhe kryeministrin e Luksemburgut Xavier Bettel. Në nivel ministrash, ata kanë takuar ministrin e jashtëm të Greqisë Nikolas Kocias dhe ministrin e jashtëm të Norvegjisë Borge Brende. Sa i përket takimeve me udhëheqës të tjerë institucionesh, ata kanë takuar zëvend sekretarin e shtetit Amerikan, Antony Blinken, komisionarin e BE-s për migrim çështje të brendshme dhe shtetësi, Dimitris Avramopoulos, me sekretarin për marrëdhënie me shtetet të Selisë së Shenjtë, Paul Richard Gallagher, sekretarin e përgjithshëm të organizatës për bashkëpunim islamik, Iyad Amen Madani, përfaqësuesen e lartë të Bashkimit Evropian për punë të jashtme dhe politika të sigurisë, njëherësh edhe zëvend presidenti i Komisionit Evropian, Federica Mogherini, zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit për çështjet e Evropës dhe Eurazis, Hoyt Yi. Por pa kryeministrin Mustafa, zëvendës kryeministri Hashim Thaçi, njëri të ministri i punëve të jashtme, ka takuar Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan, ministri i punëve të jashtme të Emirateve të Bashkuara Arabe, homologun e tij zviceran Didier Burkhalter, zëvendësin e parë të nën sekretariatit në zyrën për çështje politiko-ushtarake të SBA-s Todd Chapman. Sa i përket takimeve të nivelit të lartë në New York, zëvendës kryeministri Thaçi ka marrë pjesë edhe në mëngjesin e punës së ministrave të Shteteve të Ballkanit Perëndimor, të organizuar nga Komisioneri Evropian për Politika Evropiane të Fqinjësisë dhe Zgjerimit Johannes Hahn dhe Këshilli Bashkëpunimit Rajonal. Në këto takime përgjithsisht është afirmuar Kosova si shtet dhe synimet e saj integruese euroatlantike, si dhe mbështetja për anëtarësim në organizata ndërkombëtare.